Ministri i Drejtësisë Petrit Vasili nuk ka asnjë dyshim. Bordi menaxhues i operacionit ndërkombëtar të monitorimit cënon besueshmërinë e reformës në drejtësi, sepse, siç sqaron ai në intervistë për televizionin Klan, kjo strukturë nuk është parashikuar as në kushtetut dhe as në paketën ligjore që lindi nga ndryshimet e ligjit themeltar të shtetit. Ne jemi njohur rastësisht nga media, këto instrumente nuk janë parashikuar në kushtetutën e Shqipërisë dhe shqetësimi është që të ngrëm organizmat cilat përputhen me kushtetutën, nuk është kërkuar asgjë më shumë se sa të qëndrojmë në instrumentat kushtetutës, çdo lloj dyzimi, organizimi paralel, apo keq kuptimi, nuk do të hithte dritë më shumë, po do të shtonte, besoj edhe hijet dhe shtonte edhe problematikat. Ministri Vasili thotë se nuk pret përgjigje për këtë shqetësim të shprehur përmes një letre drejtuar presidentit, kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit, por nga institucionet që ata drejtojnë, ai kërkon reagim për këtë shkelje të kushtetutës dhe ligjeve shqiptare, ende pa u tharë mirë boja e ndryshimeve për reformën në drejtësi. Unë kam ngritur shqetësimi dhe unë nuk pres përgjigje. Unë bie në vëmendjen e tyre një problematik, të cilën mënyrën, formën dhe reflektimin duhet ta gjykojnë ata. Nëse është një shqetësim që ata e vlerësojnë, nuk ka nevojë të flasim as për patriotizma, as për sovranitete. Kreu i ri i dikasterit të drejtësisë ka një përgjigje edhe për zërat nga radhët e mazhorancës, që mendojnë se kur bëhet fjalë për ndërkombëtarët, shkelja e kushtetutës mund të tolerohet. Kushtetuta nuk na thot gjë. Këtë do të tolerojmë e kës duhet tolerojmë. Besoj që nga shkeljet më të patolerueshme në shtetin shqiptar. Veç bordit menaxhues të operacionit ndërkombëtar të monitorimit, shkeljet të kushtetutës dhe ligjeve të reformës në drejtësi janë vërejtur edhe në përzgjedhjen me shorë të antarëve të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi, debat që u rindez nga një letër e kryetarit të Komisionit të Ligjeve Fatmir Xhafa, i cili gjithashtu shprehet se Këshilli është në kundërshtim me kushtetutën. Interpretimi dhe përfillimi i listave apo dhe ankimimi i tyre është përgjegjësi e secilit institucion përkatës. Gjykatës së lartë, që e cila nuk përmendet letrën e zotit Xhafa, gjykatës kushtetuese, prokurorisë e tjerë. Kuvendi i Shqipërisë ka kryer në bindjen time të plot një proces thellësisht transparent, një provë e integritetit të procesit është që procesi nuk është ankimuar nga kërkush, më duket një debat post factum, pasi edhe ligjet, edhe dispozitat tranzitore dhe afatet e vënë në kushtetut me data, kushtetuta flet edhe për data, që deri në datën shumë 31 dhjetor, kjo dispozit është e vlefshme më tej, nuk vlen më. Në qoftë se ka evazivitet e ligjit, këto nuk janë as detyre kuvendit të Shqipërisë dhe as institucioneve përkatës. Kjo janë atributet e ligjvënësit. Por acënohet reforma në drejtësi nga fakti që ngritja e dy institucioneve të reja të drejtësisë ka nisur me shkelje kushtetuese. Çdo pengesë që do t'i krijojë kësaj reforme, do ishte një provë e një vullneti jo të mirë. Dy institucionet e para të reformës në drejtësi kanë nisur kushtu në shkelje të hapur të kushtetutës. Në bordin e menaxhimit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit, kanë futur veten si antar dhe ambasadorët Lue Vllautin, të cilët, edhe pse hartuan vetë kushtetutën, duan ta shkelin të parët atë.